fakt kishin për të diskutuar mbi temën e propozimeve që do kishim në Trujez për ndryshimin e sistemit dhe kjo në fakt nuk ndodhi sot. U shty me konsensus për datën 6 mars, pra ditën e premte. Gjithsesi, unë dua të vazhdoj të ju theksoj ju se vendosmëria ime, po ashtu dhe opozitës parlamentare, vazhdon. Ne do bëjmë propozimet, pra do të javim të propozim ditën e premte dhe sugjeroj fort që edhe partitë e tjera politike ta marrin seriozisht këtë iniciativë, sepse nëse do flasim sot për zbatimin e kushtetutës dhe nëse do flasim sot pikërisht për të shprehur pra vullnetin ton politik për të përshëndetur pra të gjithë vullnetin qytetar për të qenë përfaqësuar në parlament, ne duhet zbatojmë nenin dy të kushtetutës që është sovrani përfaqësohet nëpërmjet ose drejtë ose nëpërmjet përfaqësuesit të tij. Pra, nëse do vazhdojmë me këtë lloj retorike, nuk mjaftojmë që të dalim në përsheshje të ulërasim, por të bëjmë hapa konkrete që ka të bëjë me hapjen e listave që njerëzit të kenë mundësinë që të zgjidhin përfaqësuesit e tyre në kuvend. Po ta shikoni situatën sot, kjo gjë nuk po ndodh. Deformimi që ka ndodhur në 2008 me marrëveshjen e 2008-s ka favorizuar në mënyrë të padrejtë dy partitë kryesore dhe ata janë bërë të gjithë pushtetshëm në mënyrën se si sot i menaxhojnë zgjedhjet. Ne duhet vazhdojmë përpara që t'i tregojmë popullit shqiptar që jemi këtu për ta dhe që nesër ne të tregojmë popullit shqiptar që përfaqësimi i tyre do të jetë i denjë dhe ashtu siç e meritojnë ata në kuvendin e Shqipërisë. Ju falenderit për vëmendjen. Urojmë që javës tjetër të vazhdojmë pra këtë mision që kemi nisur pikërisht për të hapjen e listave dhe që më në fund të kemi një sistem zgjedhor që është i lirë dhe i barabartë për gjithë shqiptarët. Faleminderit.